N'kët video kena lojt Minecraft Build Battle. Shkan Build Battle? Build Battle janë ku lojtarë shtyën me zveti se kush din me bo build më smirti. Adhe për qëtë video jam kon bashkë me Energy Creationsin. Kështu që e kili një linkin poshtë në description, shkoni bo një atina subscribe. Adhe mu bo ma një subscribe, adhe like, adhe like, subscribe, kejt. Adhe to është i knaquni me video. Work on you. Ne kem tash hot dog, a? Hot dog, hot dog, po. Me shka bo hot dog, e veç pak po, ja ka nis, ja ka nis. Me never, never rek me bo hot dogin mërëna, qa po të? Ketchupin ja bëjna këto, bukën ja bëjna me këtë. U mire ki ketchupin? Bukën me këto, na? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Me bëjna bukën double. A qa si t'gat me bo? Po da, adhe në kështu, që kok, normal hot dog be bro? Njo, dy... E shpak... Aj, qështu? Tani, e përforcojmë... Hot doge, hot doge, hot doge, hot doge... Vetëm pak, vetëm pak, vetëm pak, vetëm pak se ma përzite. Simetrike, simetrike është. Simetrike, qaj... Qaj të përdu? Jo, s'o simetrike, fuck it! Po po, une simetrikisht ja kom njës ti e ke prishat. Mirë kështu e bo, veç pak. No worries, no worries, no worries. Të e që shtu për një më konë. A për bje që tash, mirë. A për bu shumë nga fërë. Ajta dhe pak më konë, derë se qashtu edhe buka e o doke, dishtë më stani. Po, që tash mira, që tash mira. Nice. Veç pak, për mu shumë këtë full. Qëto pjesë, pja bëjna që shtu. E 3 minuta 32 sekunda. Për 3 minuta jo një dodo ku në 2 i bojo burë. Elo 10 i bojna ishë mështani. Veç pak, veç pak. Mishi mërna fan gjyre është mërna. A si bre bro, kuq. Si? A ma bojnë e një të kuqe tjetër, adin. Se kena mi a bot, a si këtë far ketchupin ashtu. Me në dhe rek, po ma me që si klej me bot tënë. Po, bon, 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 zjarë bot. Pash të djemë edhe qika më sajme. Po like, pash të edhe subscribe, edhe ademin. Like, share, subscribe, kejt, ajdo, yeah baby, let's go. Krej, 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 fut jani, veç fut jani. Që do një me nakëzu free, valjas, veç fut jani. Fut një sat muni me fut, fut një veç. Veç fut jani. Klej. Unë zakonisht edhe kod edhe jopi kësi në video, Adem. Adem për shambull me një minut caktune, jopi një kod bezom. Ajt, hot dog. Edhe kush e shënon një pori në koment, ja boj pin komentin, e përkuptan. Edhe koment, jasi, kodi i kësaj videos për Ademin është... Qka është? Kodi. Po, kodi. Kodi është kodi. Kodi është kodi, hajde. Kodi është kodi, hajde kodi. Kushe qënoni pori, kena mi abopi. Ma qënoni kobi se kobi ka dek, ane. Kobi. Prit break green, ta bojnë në salotën. O, keqapin mujna me këton. Ta bojnë në salotën. O, veç pak. Bojnë ti siletën. Siletën. Bojnë ti salotën në pjaqis keqapin. Këshir me shka mujna me qënë keqapin. Bojnë majonizën, e, mos haro mi abo majonizën. O, se ha me majonizën. A ti qisën edhe djekës. Vesh pak se ketchupi po fluturon. Cëm pak. Qështë e bat karpet, apo? Po, karpet. Qështë edhe që si kështë salop. Vesh pak se qështë edhe kështu ketchup vene tjera. Ua, të i në gjizu jam! Ua, i gjem një ratë. Prit. Ti qështë edhe pak asim majonez. Qa edhe pak nina kishë mu dërdh ketchupi. Nice. Veç pak, pëse o ka flitëron keqapi o burë? O burë, atë ja bojnë edhe këto bukën për naltë. Fan gjyre është majonez si gjyre bordha, po? Gjyre verdhe bona, one, shka pe di, e bona si me hopla, shka i thajnë. Që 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 që? Që sa dhe të bordhen pe qesim kështu pak? O bro, hajde ma shpeta bojnë edhe bukën për mi. Se zbën qështu. Me lonë thot. Hajde. Për shka bukën për viber? O bro, pa adin, kishe e kena mblu adin, se zbon kështu thot. Edhe 30 sekunda, theje, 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 theje. Theje, se s'ko, e u bo taco beer, taco u bo. U s'u bo s'ki farasi, hot dogi, taco u bo.
Opa. Aja, kena kojtë dhe nga e. Shkoll dhe kise. What the fuck. Shumë të për angli ka dollu. Ajde, ajte shola bot mirë. Vetë si hot dog spot dog këtë. Qyre, domate gjeta, pasha zotin domate gjeta. Qi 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 domate. Op. Po ma jo me mu shmita. Aj, sën qita për. A, shit, asë. Zjarë vo. What the fuck? Shko me kjo? Super poop, super poop, super poop, super poop. Shko kjo sen, uje ne. Qaj ka shënu këtu? Bruh mimi. Aj, crying laughing, aj de de. Që, tash, sdo që keqe ka bo, one pupi ajo be. Aden, tash mos i hinë në hak. Pup. Pup, po. Shko mërë kjo. Palidhje, shko kjo. Super pup. Super pup. Asas, a hodoke si kanë jo. Hajt mu konë sandwichit, hajt dyqysh, po. Po, 5 minuta që të sandë vogële kanë bo? What the fuck, ha, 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 dzënë. A dhe këtu e pas ka bo një shpi, shako mërëna në shpi i qku gjo, super poop. Super poop. Ajde, kena me fitu, Adem. Shkojnë me dhe këtu sene super poop adhe kësene. Ja, palidhe kan bo, do i spodishin me ndërtu këta. Ja, shko kjo pjotën e ka bo. A, kjo poopja bojna. Aj, poopja bo. Po mpëlqen nonës, shaj e ka bo. Po, që i ka qito, po, 200 IQ ko ka qke. Po mpëlqen edhe mu. Qe, o bo, ajde kret legendari. Ajde, ajde, moj e pik i ndor kishe me pik. Legendari pe maj, fare piki legendari maje. O po, kena, na kena me fitu, super poop, futja. Super poop. Hajde, hajde, ketve bja prishim rekorden. Hajde. O, na kena me fitu, edhe qaq. Sigur t'jam, se kërkasko. A, va, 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 që kjo shë ka bo? O, ma kjo sen. Ani, veç e ka qitit dhe po pjekat. A, tu pjek ishë. Najse ka bo. Okej, okej. Okej, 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 okej. Ore, shkoma kjo. Super poop. Super poop kjo. Ja, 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 sëm pëlqej heq. Kjo katastrofa, bur. Lidhje s'paska. O, bro, tash, sdo që kja që ka bo. Ama se ka përfundu. Se ka përfundu, bro. Pjallojna, okej? Okej, bro, okej, si se ka përfundu, adem. Forte ka bo, po se ka përfundu. Super poop. Super poop. Hajde tjetëri. Ak qyrim tjetëri. Sans paska bo. Tjetëri sans paska bo, super poop. Së ka dit njeri që është hot dog. Po. Ose ka doj. O, bro. Pixel art pas ka bo. Okej, bro. Unë e s'aden kish mu italian ma mi me bo, po okej pja jopi. Së që ke që ka bo. Ma kshyr, ketchup. Ketchupi, bro, sa njeri. Bro, GG! O, ne e fitut! GG! Me t'fore! Nice! Me t'fore, fitore, bro! Fitore, me t'fore! Nice! Ama e kena bo, nice, ha? Pull party, dhe me pull party. Po, po, pull party, pe di, veç ta thejna qështu të posht. Me ty të posht, po thua. Po, dhe tha. Edhe pe mushi me qësi bloke, aden. Onash, qështu. Da, ka edhe keramika bat miro, bro. Po, pe di, bro, ama pepojm kisha onash, aden. Keramika. Pepojna qështu mjafton, nashta, qa që dhe të madhës pepojna. Po, dhe. Edhe ta mushim qëtu ta bëjna, ni se kotin e dis po mushim e bo. Ta qesim qëtu ujin. Nice, qështu. Edhe ta bëjna këtë token me sendo bro, aden kishe në asi jena. Në pjash. A u prish pildi. Qështu ka bëhto? Qështu ka bëhto? Qështu ka bëhne? A, që e bëhna këto? U prish kur e ndrove token. Skader, skader, shpejt bëhë kjo. Co problem. Edhe 4 minuta, kena ko, së problem. Qështu i hina, rafal. Vesht i theje këto, midis, edhe tani e mushim me uj, edhe on është kam do pionet njëra me bo. Kena me bo edhe këtë fushën e volejbolit. Edhe do shezlona i bëjmë. Vetëm pak shezlon. Bazeni mushën. O, kësishne! Fans... Ama beach party po bëjshim na, jo? Beach party, po dhe vetëm pak. Beach party, nisë, nisë... Nisë edhe pool party, a dhe bazini është aty, së problem. Po, dhe... Tani ishtë kake... Qa dhe këtëm kështu mujna me qita, din këto që është rijen. Ta është një slap. Red... Bro, qështu pëbëjna, këqër? Jo, jo, bro, jo. Pëbëjna qështu?
Okej, po që ato janë plastike se këto janë asine. Po, bo, nasi shezlona për mushtri. Py. Shtu për pije kishëm. O, ta vipësha. Që to për pije kishëm për... Bro, edhe qodrin e bona. Super. Shumë mirë. Qështu? Po jo, pi beach partit mujna me bën ata shti prap në pool party me kon nëse bojna vanin veç privat. Po, bën edhe ashtu. Tash, zgote zgote edhe pak ta bojna fushën e volejbolit. Aha. Zgote zgote. Për zgoti manina e kniu në bollësh që ka qaden. Që mos me jeton anë fund pa e përfundua. Po, qashtu. Ti veç mbyllë qani, adin. O ne përbojt qëtu shpet. Vetëm pak qështu. Nice. Kop web. Oh yeah. Oh my god, fort o ka bëhet, ha? Kena me fitu edhe këto adem. Armor, vetëm pak. Kjumë janë përbojna këtu, kjumë janë speciale kështu. Se s'po bon me lonë bë armor stone, da? Në këtë di. What the fuck, bro? Pa ta me bon njërin, po s... I don't know what is this. Vetëm pak. What is this, eh? What is this? Vetëm pak. Don. Human. Okej. Bro. A përbëjnë apra qështu? Po bëj ka me lëngë si në pak. S'po bënë, bro, që ajo kesh. Qëtu pja bëjmë? Mushja la me karpeta kështu. Mushja, mushja. Veç mushja. O je, jena për të mushur gjëra këtu. Keni nevoj për të mbushur ndo një gjë? Që kishe që këtë topja aden të nalt? Nice. Zjarë bo. Nice, nice. Kishe mujt mi avot qëto... Në cëm pak... Qëto me të verth... Ma seksi... Zjarë vo, a? Vica rrëma... Kena me fitua dhe qëto, zjarë kena vo... A u krya? Shit, deshta me bo aton për me kësy! Ooo, zjarë e për të... E fitoj që kë... Qysh pja bëhem, guda, epika, legendari, a qka pja bëhem? Futi, okej. Okej. Alësë mja futa, hiq pavote i lësh. Pur, super pup. Super pup, shka kjo. A o pull party kjo është shpi... Asë kjo së më pëllqe. Super pup. Katastrofa, bro. Hiq njëri pa imaginot më konë që... Njëri pa imaginot më konë... Ska ditujnë. Alla ma të mire, evo. Super pup. Super pup, bro. Adem, so që nëjse ka bo si party, se nëj njëri si na që që kena bo, adem. Asë shkollë s'pi punojnë. Po. Super poop. Super poop. Palidhja e pas ka bo gumicën këtu për sen zvinët kjo. Ton kjo gumicë dhe. Qede. Kishë mujt me najsen tjetër. Shomër kjo! Shkallëve kjo. Na e fa gotë me ujë, ma shumë si gotë po do këtë. Mus po mdo këtë si gotë, po adin ato qyshithuat ato bebet ku. Maj, maj e legendarë ndërë. Ku janë njerësë? Ja, s'pa doken, adin krejt vanish janë adin, shtë nuk doken. Fuck. O, bro, kena me fitu, e kam një fan DSC-e. Që s'fitoj në roundin e par, kena super fitu, s'pa den. Super poop, bro. Pa dhe roundin e par fitore, pa dhe këton kena me fitu, këshu shenë, këto sen, avavavav, super poop. Shka më kësen, alla ujnë se ka qitë këtu. Pa uj. Ku është uj, o, bur? So, së kërka. Kushaka, babo. Pas ka ditë shka o pull party, e parkour pas ka bo kjo ndo? Po, parkour të shkas. Ooo, shko mërë kjo!
Ka dash me bo roller coaster, a shka i thojnë ati nga pos... A, super pup, se e ka dhip, se e ka qit orsa. Yes! Kena pitu! GG's! Bro, pitore dyherë bro, what the fuck bro? GG's, ama forte kena bo, a? A... Zjarë kena bo, GG's. Damn. Ajde. Ajde. Ok, son bera, qika qke për që të qësoj videos Minecraft, që doni me polha video Minecraft, ju dini shka doni me boa, po shkoni bërë një like, me një rani qëtë video, që të shka duhet, po like, komentoni me njëmi tuaj për këtë video, subscribe nëse nuk ma keni bo subscribe, Instagramin e kom Ademi Knej, veç pa kajem të shku në spedit, ashtë për moment. O, Adem! Veç pa se upa kontrolën, e upa kontrolën! Kodin, mos ardoni me shënu kodi është kodi, veç pak e. Po, kodi është kodi. E, mirë tash, e. Qashtu, kështu që notën e mirë sombera, ju du shumë. Notën e mirë, ditën e mirë, mirë mëngjesin e mirë. Shiminimi, qa bela.